more floke kuqe o dhe s'jakova, për drejtore s'gjate të kova. O, ama mbret i ma shqiptar, një kovuj me ndërruhe me arë. Mi krap shokve mi jabë lirë, për dritore mre nga ka hirë. I nderuar kryetari organizatës dëshmorë dhe i nderuar kryetari organizatës veteranëve tropoj, të nderuar drejtuar të pushtetit lokal, të nderuar popull mik, pris dhe shumë i dashur i Gjegjësinit. Kemi ardhur sot të nderojmë dëshmorët e Gjegjësinit me rastin e 100 vjetorit dhe të nderojmë dhe respektojmë 70 vjetorin e hapje shkollës Shqipe këtu në Gjegjësin. Ne sot nuk do zgjatem shumë, sepse kanë folë këta dëshmorë për tropojen, për Gjegjësinin dhe për Shqiptarin. Do të bëjmë respektin ashtu si na takon. Unë ftoj zotëri Selim Musën në emën të Gjegjësinit të përshëndetin pjesëmarrësit për të respekt që i bëjnë Gjegjësinit të luftës, të penës, të punës, generalve që nxorë Gjegjësinit. Të nderuar miq, pjesëmarrës në këtë aktivitet, të nderuar përfaqësues të pushtetit, forcave politike, shoqërore të rrethit trupojsh, pjesëmarrës në këtë aktivitet. Unë jam djali i këtij fshati, e ndoshta mund të ma marrin për të madhe për ta që ne jemi tepër të gëzuar, që bashkohemi këtu me këtë fshat, i cili ka një historitë veçantë, ka një traditë të madhe shekullore, që nuk ka përfunduar me, as filluar me këta dëshmorët, as përfunduar me këta. Por kjo ngjarje ka qenë një nërë më të rëndësishme dhe më të vështira. Tani, ne bitë e Gjegjësinë dhe bitë e saj, jemë borxhlirë fshatit. Ashtu si që janë të gjithë tjertë për vendlinjen, ku do që t'jenë, janë bërgjli dhe do t'ja krynë bëgjit. Unë do uroj e gjithë dhe t'a kalujmë bukur këtë ditë, e këzim. Do përshnetësja pushtetartë. Dhe do propozoja që këtu të vendosim zhdo 50, jo zhdo vitë. Të vim të gjithë, ku do që t'jenë, më anëra shkufive, për të nëruar vendlinjen, për të nëruar njerëzit që kanë dhënë jetën për këtu. Për të nëruar për kujtimin e dëshmorëve që dhënë jetën në shkollën e Gris. Ju falënderoj gjithëve që keni marrë mundimin më të këtu. Ka ardhur dhe deputeti e Parlamentit Shqipërisë Zonja Mimoza Hajdarmataj që janë mesin tonë. Në pasetin me të në tha, unë nuk do të flasë sa në Gjegjësinë, sepse kanë folë dëshmorët, kanë folë veteranët dhe kanë folë ata që në solën ndërin, falemderit që jenë mesin tonë. Unë ftoj kryetarin e bashkisë Baramsurit të vendosin kurorën në emën të bashkisë Tropojës, bashkia me qendrën Baramsur, po bashkia Tropojës. Që kujton dhe respekton të dëshmorët që ranë për liri,
ne do të vazhdojmë së mas programit të shkolla, ku do të inaugurohet muzeu i shkollës këtu në Gjegysen. Dhe pas muzeut të gjithë Gjegysenit, gjithë Marsia Gjakovës është të ftuar në Pallat Kulturës në ora 12, ceremonia zyrtare Akademia për Kujtimore Kujtore Dëshmorëve. Faleminderit gjithsesi, gjithë ata që janë sot me ne.
Lavdij dhe shmonë. Lavdij! Ndërruar kërëtare bashkës të rëpanës Zoti Besti Kjusha. Ndërruara deputete e parlamentit Shqipëris Zona Minuta Hargenonë. Ndërruar kërëtar i veteranëve të të rëpojës Zoti Shpati. Ndërruar kërëtar i dhe shmonëve Zoti Gjerçani. Të ndërruar të gjithë të njësmas, të ndërruar që gjithar të BBC. Jemi mjedhë usët në këtë akademi për budimorë, për ndërruar, me rastin e 100 vjetorit të rendis të dëshmorëve të BBC, dhe 70 vjetorit të shkollësh parë shite në BBC. Ne jemi një shqetar që Gjegjësini i Pëtanës, i Pushtë, i Tërnis, i Mikpëjtis, i Letrave, Kërnjaria e Tërpojës, Gjegjësini i Gjegjërade, Gjegjësini i Komandante, sot priti me ndërrimja dhe respekt gjitha ta që i respektuar në Gjegjësini, ishtë në prezent në ndërrimja dhe Gjegjësini. Dhe jemi edhe këtu së bashkë i për të gjithuën ata që në janë lejnë dhe dërbinë. Ne në të atoj nga leta, të ndërojnë ata që dhe në jetën përgjimë. Unë të dekuvizore dhe pjatë të laboratorit për të dhanë kohën dhe të nga takë shpijuve. Jam i sigur se gjitha ta që dhe mëmën qjarën e kanë përgjimë temën për të një njërë bashkuës sotë. Ashtë të janë i për të rëpojnë që organizimet kontarë dhe tërtorë kulturore në nuk kanë postonë në përgjimë. Dhe kërgjënë të gjithë në të masërë. Unë do të jatë fjallën të zotë e këtësin për njëzit të prezentohen për parajush histori e këtyrë të stanë më parë. Dhe të prendit fjallë për ju. Të ndërruar pjesëmarrës në këtë veprimtari përkujtimore.
Gjaja që përkujtojmë sot në 100 vjetorin e saj, sjellën kujtesën tonë historike, masakrën serbo-malezeze ndaj 16 gjysenasve në verën e vitit 1915 në shkallën e Gricë. Kjo ngjarje nuk ishte rastishme, por një hakmarrje kushtuese dhe shovinist malezez ndaj kësaj treve, e cila sa herë që territori i saj nderi dhe digniteti kombëtar ju sënua, ajo ju përgjigj me revolta të fuqishme, edhe pse i paarmatosur mirë. Gjegjësenasit, ashtu si gjithë mancia Gjakovës, janë trashëguës të aspirata vëshëkullore për liri e pavarësi dhe identitet kombëtar, duke dhënë në gjitha periudhat historike kontribut të shquar në mbrojtjen e dokave shqiptare, duke qenë kurdoherë në ballë të parë të luftës, duke shkruar faqet e ardhshme të historisë, duke dhënë dhjetra dëshmorë, çka ka bënë që emri dhe autoriteti i Gjegjësenit u njohë jo vetëm mancinë Gjakovës, por edhe në rrafsh kombëtar. Konferenca ambasadorëve në Londër me 29 korrik 1913 vendosi që Shqipëria të bëjë qytet i pavarur, asnjënës në garancinë e kontrollit të fuqive të mëdha. Por qeveria serbe, në kundërshtim me vendimin e konferencës së ambasadorëve dhe si gjithmonë e ushtrueshme për tokë e gjak shqiptar, duke vendosur kufi herë në shkumbin e herë në drim, kishte vendosur në mënyrë arbitrare një kufi tjetër që ajo e quante strategjik. Kufi ky që ka lënë të përgjatë lumit drim, duke përfshirë pjesërisht edhe matin. Autoritetet serbe marrën masa shtrënguese për të detyruar banorët e zonës së ashtu quajtur strategjike që të kërkonin bashkim me Serbinë. Malësia Gjakovës mbrojtën me vendosmëri territorit e veta nga rreziku serbo-malezez që të mos përfshiheshin në këtë përbërje të tyre. Me 8 të vitin 1913, ushtrit e krajnëve të Serbisë e Malë të Zi, ndërmojnë një sëllë të fuqishëm me 12.000 forca të ndër malësisë i Gjakovës në disa drejtime. Malësur të udheqën nga Bajramcuri dhe Isa Bulletini dhe prej si të fisëve, u bënë rezistencë këtyre forcave për 12 ditë në net, kryesisht në frontin e qafës Marinës, ku ranë mbi 20 veta. Në tetorin e vitit të 1913, forcat serbo-malezeze arritën të futen në Malësi, të cilin dhe gjenë krejtësisht, me shtëpi e me të mbjella, Veshovi që i rënoj katundet deri në qafën e Kolçit. Edhe sot, kjo vit që uhet nga malësorët kur në dogji shkau. Nga Gjysenë, në luftimin që u zhvillua në qafën e Marinës e deri në qafën e Kolçit, bënë pjesë rreth 100 burra, u plagosën disa gjysenas dhe u vra rexhmos mulgeci barbarisht. Nga rreth 80 shtëpi që kishte fshati, vetëm 4 prej tyre mbetën pa u djeg. Në pranverën e vitit 1914, u kthyen nga puka e Shkodra malësorë dhe filluan të rimëkambin shtëpitë e djegura e të mbillin tokën, por qeveria serbe kishte urdhëruar që të mos lindte asnjëri nga malësia që të binte në treg të Gjakovës. Gjendja u vështirësua edhe më shumë pas në nënshkrimit të traktatit të fshehtë të Londrës në 26 prill 1915. Qeveria serbe, e shqetësuar nga zgjerimi i Italisë në Shqipëri, vendosi të veprante ushtarakisht drejt Shqipërisë së Vesme. Po kështu, forcat malezeze me 8 qershor 1915 e kaluan në disa drejtime dhe me 27 qershor e pushtuan Shkodër. Po në këtë kuadër, me 12 qershor 1915, forcat malezeze sulmuan malësinë e Gjakovës në disa drejtime. Qëllimi i tyre ishte që pasi të pushtojnë në malësinë e Gjakovës, të kalonin në përshtale Shosh dhe të mbërrinë në Shkodër. Pushtuesit malezez u ndeshën në qendresën e armatosur të malësorëve të Gashit, Krasniqes, Bytyrçit. Pas 3 ditë luftimesh, u zbrapsën ushtrinë e madhe malezeze, duke i sjellë shumë dëme në ushtri e armatime. Në këto luftime, në breg Falbonës u vran duke rënë dëshmorë Sokol Miftar Mulgeci dhe Uk Ali Mulgeci. Vendodhja gjeografike e Gjegjysenit në rrugë kalimin e qafë Marinës, qafë Koçit, qafë Agët për në Shkodër, ka bënë që pushtuesit e ndryshëm e sidomos ata serbo-malezez në inkursionet e tyre pushtuese deri në Shkodër të ndeshën rezistencën e fortë të banorëve të Gjegjysenit. Një nga betejat më të përgjithshme është ajo 15 qershor 1915, ku banorët e Gjegjysenit, megjithëse të paarmatosur mirë, luftuan me mjete të ndryshme si sopata, këmesa, kosa e mjete të tjera rrethanore. Banorët e Gjegjysenit, të prirë nga Muslimi Nakasmani, Sejdi Abdil Qerimaj, Med Fazli Sulhajdaraj, bënë një rezistencë fuqishme. Në luftimin që u zhvilluan këtë ditë, u kshin Abdil Qerimaj, pasi vrau 3 kushtarë malezez, fyt për fyt me kapiteni malezez, në arbërsi të projit të madhë, dhe motra e patë ditë, motra e ticu Sardylja, që simbolizon femrën malësore, Burnesh u plagosë në luft me ta, pasi kështë plagosur dhe vrau disa malezez. Pushtuesit malezez lanë kokat e tyre nga rezistenca e fort e Gjegjysenit. Në luftimet që u zhvilluan nga ura e Bojnit deri në qafën e Kolçit, mbetën rreth 100 të vrarë e të plagosur e të zënë robër,
vendi u vosh me vore shkiesh. Ata nuk ranë dot në Shkodër. Në 10 ditën e dytë të fundit të verës së vitit 1915, forcat maleze u drejtuan për Nishan, ku kishte filluar një kryngritje armatosur, të cilën me të cilët ishin bashkuar edhe ata të Nika i Mbretërit. Pasi malazezët arritin të thujnë në përgjitjen, një forcë malazezët përbën për 100 ushtarësh e drejtuan nga Sava Lazarevich, që shqiptarët për masakra qinizore që kryente e pak zëj me emrin aq dhe më thënë Sava Batalja, i cili ishte komandant i ushtërisë në Pej dhe pjestar i organizatës terroriste antishqiptare Crna Ruka, që do të Dora e Zezë. A i edhe në Gjusen për të hakmarë për humbit të mëdha që i shkaktoj popli kësaj zone sa herë që kalonë të tej. Edhe këtë herë si e të tjera, u ndeshën rezistencë e fort të Gjusenëzve të cilë të kësuin vendin në një thëqafje për Malazezët. Muslim Bina Kosmani, pas i vrau disa ushtar Malazez, në përpjekje si për në vendin e qytur Lovu i Bashës, ku ishte me djalën e tij të mitur Rahim Buzia, duke u kacafytur në ushtarët Malazez, vritet në sytë e djalit të tij duke mbetur dëshkor i atëherë. Të nesërmi në mëngjes, i gjithë Gjuseni ishte rrethuar nga forcat famkeqe të Sabatarës, të cilët me befasi, duke kontrolluar shtëpi për shtëpi, dhe në mënyrë të dhunshme kapën 16 Gjusenas shumicën në varrimin në Muslim Binat Osmani. Një veprim i tillë është jashtë logjikës njerëzore dhe është idenë dhe tipik vetëm për serbë malazezët. Duke ecur rrugës që lidh Selimajt me Lekutaj, forcat malazeze kapën forcërisht edhe tre vet të vllaznisë së Ismail Gecajve dhe një të Pepnikave dhe pak metra më larg vendit u lidhën në Konop dhe në shokat të brezit të tyre për të shkuar drejt vendit të ekzekutimit në projnë të shkallës së Gërisë. Gjatë rrugës për në vendin e ekzekutimit takohen edhe në Kosovarin Zenon Bajramboshi, i cili shiste mallin e Gjusen, të cilin e morën me vete dhe e bashkojnë me të tjerët. Komandanti i tokës së pushkatimit, kur mbrin në shkallën e Gërisë, i drejtohet plakut të mëshuar Ahmed Zeril Musaj. Ti plak dil nga reshti, se për të falim jetën, por Ahmed Zeneli nuk pranoj që të ndahej nga ta djemë të ri të cilë do t'jepin jetën aty dhe nuk pranoj që të ikte andej. Atëherë, toga e pushkatimit, urdhërot të hapë zjarë mbi ta dhe breshëria e tyre, e rëzaj ata duke hedhur në humlerë në pa shpres të projt të shkallës e Gërisë. Në këtë masakër të tmerrshme, dhan jetën e tyre, Ahmed Zenel Musaj, Adem Sadik Ismail Geci, Arif Syl Ismail Geci, Bajram Qerim Ismail Geci, Ismail Isuf Musaj, Isuf Zot Osmanaj, Med Fazli Syl Hajdaraj, Qerim Shqereqaj, Mehmet Hysen Kalbaj, Bajram Hysenrexaj, Zenon Bajram Bokshi dhe u plagosën duke mbijetuar Zymer Fazli Syl Hajdaraj, Zymer Zeqer Ismail Geci, Zeqer Binakrexaj dhe Zmail Zenon Pepnika. Gjuseni e përjetoj këtë ngjarje makabër me dhimbje të thellë, por edhe me krenari, për qëndresën e paepur ndaj pushtruesve serbo malazez dhe vazhdoi qëndresën në ndjekje të ushtrisë serbe derisa në Shqipëri hynë forcat austro-hungareze në vitin 1916. Të nderuar pjesëmarrës, Gjuseni, që nga shkalla e Gërisë deri në qafën e Korçit, që nga bregu i Valbonës deri në Meçrinë, në çdo pëllëm të tij ka një histori të lavdishme. Çdo gurë list është dhruar një obelisk natyror që për të kishtë e gojtë të tregon të njëjarët lavdi plotët të Gjusenasve, të cilët të mbetën simbol i qëndresës anti-serbo-malazese. Emërtimet të vendeve të janë vra Gjindja, të avra kapiteni Malazez, të vorë të Shkijeve, janë dëshmi e gjallë të kësaj qëndrese. Sot jetojmë në kohët moderne. Brezat e sotëm dhe të nesëm Gjusenas duhet të kujtojnë dhe të mos harojnë historinë e vetë, virtytët më të mira që të arshgojmë nga brezat e më pashëm, pasi ato nuk e venitin rrugën, për ku mundazi, indritin më shumë në rrugën drejt vlerave të lirisë, integrimit të Evropian dhe prosperitetit demokratik. E pashëm gjithmonë përnder e emrin Gjusenas. Lavdi i dëshmorëve të Gjusenit që ranë në shkallën e Gërisë dhe gjitha periudhat e tjera historike. Lavdi i dëshmorëve të malësisë së Gjakovës. Lavdi i përjetshme dëshmorëve të kombit shqiptar. Ju falenderoj. Në atë kohë nuk kishte foni si po përdorim ne sot në makina. Foni, që janë zonë, mikrofon, ato këtë anë të mërë dhe mojë malësisë të Gjakovës, pa që janë i mamë në sjeqë. E në atë kohë, trimat e divisejnë të të malësisë të Gjakovës, e në atë pistoa ma shtë madhe e njiste një ufë. E më mirë se Rostem Hoxha nuk e mërë kushat tam, sepse aja piska me mërësit Gjakovës.
dhe drejtori për kulturë, panimderit i me ne. Në përsejtë për përbërshutit veteranëve dhe familjit të shkorëve dhe rritaria, panimderit si e me bashkë në pasurë. Në emën të atyre që e poshën vijitje, që kontribuën shumë për shkollë, dhe sot aqë bukur e klasën e gjimonësitë, falë mësuzëve historikë dhe heroikë. Unë ftoj zotin Sarrëri Luçi për të prezentuar materialin që ka përgatitur për mëerë dhe respekt të këtij takimi. 70 vjetë më parë në një shtëpi dykase në një rrobë të thjeshtë dheu, me dritaret e vogla, filluan mësimin 27 vjetë të fshatit Gjergjysen. Moshe e tyre ishte 10-16 vjetë, nuk ishte as i vajzë. Vështërësit ishin shumë të mëdha, baza materialet didaktike për thujë se mungën të fare, nëzënësisht ishin të unër në stonat të gjatë prej duri. Mësusi i parë në këtë shkollë ishte Zenon Rab Margjeka. Punë e mësusit dhe etja për mësim, e nëzënësve të beri që shumë prej tyre për dy jetë përfunduan shkollën fillore, pra nga dy klasë në një vitë. Nëzënësit e parë të kësaj shkollë e kanë qenë Adem Bajram Osmani, Osman Ali Musaj, Zeqir Hamës Lomnica, Bra Ali Prengzi, Mehmet Ali Murgeci, Skender Haji Murgeci, Suleiman Zeqir Murgeci, Zener Met Ismail Geci, Isuf Sadik Geci, Sadik Shaban Demushi, Avdys Syl Pepniku, Musa Hamës Demushi, Brahim Abaz Nikoqi, Bra Ali Gjoni, Eles Qerim Lomnica, Qazim Brahim Osmani, Miftar Zeqir Gjoraj, Qaush Sejdi Prengzi, Isa Ali Mulgeci, Salishtan Nikoqi, Zeqir Ram Mulgeci, Abdullah Abni Nikoqi, Imer Bajram Demushi, Halil Peshk Demushi, Adem Arif Nikoqi dhe Idris Zeqir Mulgeci. Në vitin shkollor 1926-27, u ndërtua shkolla fillore me dy lloje mësimi të proj madhë. U bashkuan nëzënësit e dy fshatrave, Lëkurte dhe Selimaj. Këtë vit u arrit që të vazhdojnë shkollën dhe 8 vajza, dhe shkolla u pajis me banka dhe drasa të zeza. Në vitin 1928 mbaruan klasën e 4 29 nëzënës. Në vitin 1929 mbaruan 29 nëzënës. Dhe në vitin 1950 mbaruan 26 nëzënës. Në shtator të vitit 1952, hapet shkolla 7-vjeçare, për herë të parë në klasën e 5, filluan 27 nëzënës. Drejtor shkolle ka qenë Prokop Toti nga Durrësi dhe pasaj Tomot Mukja. Kërkesat për mësues ishin të mëdha. Falenderojmë mësues të parë të fshatit, si Ysni Mulgeci, Maqun Gjoni, Ramzesha, Isa Mulgeci, Ibrahim Lomnica, Skender Mulgeci, Smajt Sokoli, Eles Qerimi, Gjeladin Gjoni, Musa Imeraj, Hazir Mulgeci e tjerë. Mësusit Maqun Gjoni, Ysni Mulgeci, Ibrahim Lomnica, Eles Qerimi, Smajt Sokoli, Musa Imeraj dhe Hazir Mulgeci nuk jetojnë më. Ne i kujtojnë për menjuje dhe respekt për punën dhe vlerat e tyre në fushën e arsimit. Në këtë shkollë, në këtë periudhë, shumë mësues ishin nga rrethet e tjera, si Shkodra, Durrësi, Tibra e tjerë. Dhe konkretisht mësuesit Viktor Kodheri, Enver Zylaj, Aslan Kadia, Zim Muja, Anton Gjeka, Marke Gjoraj, Tonin Lugaj, Gasper Virushi, Gjevat Velikaj, Lorenz Modhi dhe Karlo Malekaj e tjerë. Në drejtimin e shkollës për periudhën 7-vjeçare, kanë qenë 35 drejtor shkolle. 7 drejtues kanë qenë nga rrethet e tjera, kurse 28 nga tropoja, si Muarrem Doçi, Nikol Rama, Gjok Doshi, Gjon Jaha, Mehmet Margjeka, Sherif Dizari, Kadri Basha, Nus Sokoli, Sadri Ponari, Zeneli Meri, Shpend Kusa, Sherif Ullasmoni, Ferat Ponari, Halit Zeca, Bislim Demushi, Agim Demushi, Isa Nikoqi, Elezi Meraj, dhe vitit e fundit Sadrio Ruqi, Gzim Ismaili dhe Tani Bedritare. Rezultatet për fëndimtarët e shkollë kanë qenë gjithnjë në rritje.
Një ndimes të madhe kanë dhënë dhe mësues të trokojës që nuk kanë qenë nga gjyseni, që punuan në këtë shkollë si mësues, nuk ushqyen asgjë për forcimin e procesit mësimor edukativ. Dhe për këtë ne i falenderojmë dhe i përgëzojmë për punën e mirë që kanë bërë. Dhe të tillë janë mbi 150 mësues nga zona të ndryshme të rrethit tonë dhe jashtë rrethit që punuan në këtë shkollë. Që nga hapja kësaj shkolle deri tani kanë mbaruar arsimin 7 vjeçar, 8 vjeçar, me dhe pashkutja, mbi 1600 nxënës. Kanë mbaruar nga fshati jonë shkollat e mesme dhe profesionale dhe arsimin e lartë, mbi 240 kuadra. Nga këta, 130 janë arsim të lartë, si mësues, ekonomist, inxhinier, specialist të bujqësisë, mjek dhe oficer, pa llogaritë arsimin e mesëm të përgjithshëm. Nxënësit që mbarojnë klasën 9, mbi 80% e tyre vazhdojnë arsimin e mesëm. Djemë dhe vajzat e këpisenit janë ndalluar gjithmonë, jo vetëm në shkollë, por edhe në punë e njëtë, si në fushën arsimit të shkencës, të artit dhe të kulturës. Kanë punuar jo vetëm tropoj, por edhe jashtë rrethit, dhe në organet qendrore të pushtetit. Kanë vazhduar shkollat e larta, jo vetëm në universitetet tona, por edhe jashtë shtetit, dhe në Kanada dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kanë përfunduar me rezultate shumë të mira. Ai që i bën me të leta gjërat e vështira është mësuesi, që punon pas hapi. Të punosh në arsim është knaqësi, por dhe një përgjegjësi dhe detyrim i madh njerëzor mbi anë të qytetarëve. Respekti për mësuesin mbetet gjatë gjithë jetës, i fiksuar në retinën e syve të nxënësve të tij, dhe mbi të gjitha ai mbetet në mendjet dhe në kujtesën e tyre. Dhe siç na ndodh të gjithëve, vjen çasti që fëmijët me pas të rriturit, e sjedhin ndërmend dhe kujtojnë mësuesin e tyre. Dhe kujtimin do të janë të ndryshme, për mësues të ndryshëm, ato përsëri i bashkon ndjenja respektit për emrin e mësuesit të mirë e të dashur. Dihet që në shkolla bën pjesë e personalitetit njeriu. Fjalat që dëgjon shpesh, se mësuesi konsiderohet si prindi i dytë, ka pikërisht të domethënie të madhe. Nëse nëna ushqen fëmijën me qumsht, dhe ushqim të përditshëm që ai të rritet, mësuesi e ushqen me dije e kulturë, që ai të bëhet i ditur dhe i mençur, që të njohë botën ku jeton, të arrijë të bëhet një aktor i saj, dhe mos se vegjetojë dhe të mos e kalojë pa u ndjerë, por të ndikojë me rolin e tij në ndryshimin e botës. Për organizimin e kësaj vëllëndërie, falenderojmë bashkinë rrethit Tropoj me kryetar zotin Bestek Dusha, përgjegjës së zyrës së arsimore për tre zënëlej, administratorë në komunë Bujan, Zojën Bujan, Hasan Papa, mësuesit dhe nëzënë të shkollës në nëmëdjeqare, Shërim Njua, me drejtorë zotin Bedritara, si dhe të gjitha të mësues dhe drejtues në këtë shkollë dhe prindit që dhanë ndihmën e tyre në këtë drejtim për organizimin e kësaj veprimtarie. Dëshiroj të përfundoj këtë përshëndetje me një thënie psikologut dhe ideologut nat prilindjes Sami Frashi. Një shembull praktik është më mirë se sa 1000 fjalë të bukura. Gëzuar për shumë shtatëdhjetorin e shkollës. Faleminderit. Unë dëftoj zotën e shqisë, kërtajnë i bashkisë të rrëzë, i cilin duhet të të ndarë personalisht që një mundi të shkanë të të zhjetë grupi të mundës për përgabin që nësështë një pahajin. Të ndëruar familjarë dhe të afrëm për dëshmurë dhe bëgjusimit. Të respektuar dzenës dhe mësuës, ishtë dzenës dhe mësuës të shkollë 70-djeqare Sherif Nuhë. Ndërruar pjesëmarrës Lezër Mutë. Se cili prej njerësë, dihet për nërë dhe emocionumër, kur ndodhet me zgëgjusenazve, që balojnë të trojët bukra historike, por dhe atyre të arvore nga qytetet ndryshme në vendit, por dhe nga gjithë bashkia Tropojës, por jo, pse jo dhe nga Kosovë. Gjeografinë të, gëgjusenazve një vendit dhe interesanë, që fillon nga Bigjet e Valbonës e deri në shpatit dy borët, majës Hebra. Lagjet e mërkullushme rrethohen nga plantacionet ekstende, pyjet e lisit dhe tallit, burimet e kristalta, kullat e dashta të gurit dhe muret e kadavrit lekës. Por vlerat historike, trembëria, fisnikëria dhe dashuria, si dhe hetja për di arsim e brezave të fshatit, është shkruar prej kohësh libra të historisë dhe njëhet gjithkohë.
Në gjitha momentet e mëdha të historisë, djemë të Gjyqysenit, kanë qenë lutja dhe njësë kashtinqës. Të mansisë e me gjenë, në ashtë një vendë. Nuk ka aqë shumë këngë për rëjtë sa ka këtu. Kënga ishte gazetaria kryesore me tejën e Moraqës, ku djemë të Gjyqysenit u përleshen për jetë avdekje për flamurën. Vitin 1878, me tejën e Gjakovës, apo historia për i djemë të Gjyqysenit, e qëllë dhe lisë, që vrau ministrën e jashtë në Turë, nërsa në Prizren, ta Irmala, deti gumë-gumë me pashën. Viti 1915, ka qenë i rendë për mancinë e Gjakovës, pas i armata të serbë malazese, që pa dhe në rritë dhe ndurës, mbuluën me zjarë, varë e gjakë tërpojëm, dhe këtë herë, Gjyqysenit qëndroj që të premrështë. Fillimisht ishin Sokol Miftar Morgeci, e motër e vlau që në Abdyllje Cuca, që luftuën dhe u përgjake me kushtruesit, pas taj me 24 gusht 1915, malazezet dhe shprimin e thyrjen e shpatalimin e tyre e shpaguën me një masakër shnjërzorë. Kapen pavesi, njerëzit një varen, e të parë matosur, plotë 16 bura, i lidhëm dhe i nesin drejt gëjës. Të shkalla e gëjës, ata ekzekutuën 12. 4 për i tyre rezistuën plumave dhe rëzimin shkembeni, jetuën për të treguar brezave të pavesin dhe i gërsin serbet. Një shqiptarë, kënë nga saj dite ishte Trëndice, ajo përfundon të me mesajin historik. Bini dje me bini qika, karadaku me pepetica, i Gjyqyseni me sakica. Në rrur familjarë dhe pasarës dëshmurëve Gjyqysenit, motra e vlezër. Sot e një tjes, historia do t'i thërrasë e mërat e këtyre rëjnëve, ne do t'i kujtojmë e nderojmë. E kënduëm nga brezin brez martërë, Ahmed Zenela, Ahmed Zenel Musaj, Adem Sadik Ismail Gjeci, Arif Syl Ismail Gjeci, Baram Sherem Ismail Gjeci, Ismail Isuf Musaj, Isuf Zogosmanaj, Med Fasli Syl Ajdaraj, Sherem Shqeqerejaj, Mehmet Hussein Palmaj, Baram Hussein Rejaj, Muslim Bina Kosmanaj, Zenon Baram Vokshi nga Gjakova, Sokol Miftar Murgeci, Ukshen Abdu Qenimaj, Cuca Dylja, Zeqir Bina Krejaj, Zymer Fasli Syl Ajdaraj, Nderë për jetë për ta dhe për familjet e tyre. Pjesmas të ruër, si popull fisnik i urdhë dhe atëtarë, Gjyqyseni ka kontivuar për i dekadash të bit e bia dhe ti nevojën dhe dashrim për arsimin, kulturën e zhvillimin. Shkolla e hapu 70 vjet më parë në shtëpinë e Qerim Katrisë, Shpend Malushit, Shpend Qerim, Prengzit, Ramzog Mulgecit e me vonë në Qukle Gurtaj e tani në Brek Gjyqysenit me mësus në parët pa ruërzë në rëmën, do të ishte shtëpia mërkullueshme e arsimit e dijes për qindra mira dje me vajzat Gjyqysenit. Është moment për shtesit, atë dhejarë mësusish që punuar me përkushtim të 7 dekada për shtetëzënsit dhe stafin për pedagogjik qotëm, naturisht pa ruër, mësusin e pa lodhur këzim prengjin që beri aqë shumë për organizimin e kësaj akademie për kujtimore për historinë dhe arsimin e vendinjes ti. Kur flasim për Gjyqysenit, si vend të arsimit dhe të kulturës, nuk mund të mos lem pa kulturë për shtetër, ata 10 intelektualë, fushave ndryshme, një orë dhe rangë këmtarë. Falenderojmë artistët, poetët dhe gazetarët e Gjyqysenit, që duke vazhduar shembullin e stërgjyshur të tyre, artistit popullit Abdurrahim Buza kanë lënë gjurmë kulturën këmtare, natyrisht pa ardhur asnjëherë vendin e tyre Kreshnik Gjyqysenit. Kur flasim për historinë e lavdishme të Gjyqysenit, bashkëfshatarët e mi, unë dhe familja ime, ndihemi emocion të veçantë, si për vllajë, komshinë e parë, me njerëzit që na bashkon bjeshkë e rrimi, në një bashkëtetesë vllazërore mbi 400 vjeçare, por kur kujtoj se baba im, por dhe mija ime mavor, kanë mësuar në shkollën e Gjyqysenit, ndihem gëzim madh krenari. Motra dhe vëllezër Gjyqysenit, se cili prej nesh, duke ju parë kështu të përmbulluar vendindjen tuaj, nga gjithë anët, për kujtim të historisë dhe vlerave të mëdha, për arsye tuaj, sigurisht frymëzohet, dhe ju falenderoj për atë madhe dashuri që ndjeni për vendindjen tuaj. Unë, bashkë me ju, gjithë bashku, kemi detyrimin të madh për këtë vend, e këtë popull, për përmirësimin e infrastrukturës, për luftën kundër varfërisë, për ta bërë jetën më të mirë në këto vende me resurset e bukurisë rrallë. Në këtë akademi, që natyrisht të shënojë një shembull për gjithë bashkinë tonë,
nderojmë martjet e Gjegjysenit, nderojmë dëshmorët e gjitha korave, nga zemra. Unë përshëndes pasardhësit dhe të afërmit e tyre, përshëndes mësuesit, ish mësuesit, nxënësit, ish nxënësit e shkollës Gjegjysenit, dhe ju siguroj se do të punoj pa pushim, me shpirt dhe me zemër, bashkë me gjithë stafin tim, për qiellit më të mirën në këtë vend, për këtë vend e për këtë popull fisnik. Faleminderit. Faleminderit. U shkoi gjithë shpallë për bindja e tyre. Ne në veteranë dhe zëtetë të këtë zotë këtë këtë të grafonë për ju. Në mërë të komitetit të veteranë me tretit, falenderoj shilin organizativ të kësaj akademie, stafin pedagogik shkollë Shejf Noha, shilin zonal të veteranë të zonës Bunjanit, për organizimin e kësaj akademie me 2 përvjetorë, 100 vjetorë një dëshmorë në shkallës grisë dhe 70 vjetorë një shkollës. Gjegjyseni tashma ka pa traditë, e ka kthyer në vijim të veprimtarisë së bijve dhe bijave të tij, përvjetorët e përkujtimit të ngjarjeve që lidhin me Gjegjysenin. Ashtë nëri madhë që Gjegjyseni 24 dëshmorëve të ketë veprimtarit të tila. I takon bijve sa, i takon edhe gjithë prefit që për këtë jetë trimnisë, për këtë vatër të patriotizmit se jo, të bëjmë më shumë për të arë më ndinë në të gjitha drejtimit. Themë se shemën i Gjegjysenit, nëmën të kryesinë veteranë me drejtë, ftoj të njekin shemën i Gjegjysenit, organizatat e veteranëve pse jo dhe shkollat e zonave, të bëjnë të tila dhe primtari, ti ngrejnë ato sa më nëtipsore dhe të njekin gjithë të bërë shemën pra kjo dhe primtari e Gjegjysenit të bërë shkaf për të ngritur më lartë dhe primtari të tonë në të drejti. Ju falim një. Të të nërojnë pak atmosferën, për lëjnë i aslanës mamin, me dy vajza tërpejonë, ka përgatit një shkapëgjit, që janë kohën e vetë. Ata gurë ngrije një dispari, si pisa të patë malësorës. Ata gurë që zhrojnë në shirë në preshër, si krahorë puhash para pjumëve. Ata gurë të patë, kra për kra të rritur në shushokat të lajë. Ata gurë të barë, si të trupat të dërgjave. 16 gurë, si 16 burra, kra për kra me jetë e në pasitet. Zërë i gurëve të barë, mos u gabo, mërë e lutarë, një nuk jemi gjatë një gurë barë, një jemi gjatë një burra, që u vranë në kra për kra. Në patëm një ndur në ditë ndryshme, nuk e mendonim se do visim në një ditë. Guri i patë. Atë ditë vere, atë ditë gjënë. Ishin vere të shtinim në vetë, shokën kohë që kishtë në trupë. Plumbash e ushtarë të krajit. Guri i dytë. Në rrethuan pavesisht, së në lëndë varos të njëri të tërë. Mos të lëndë asë varë përta, ruaj që uaj për jashtë a eshtë. Gratona, lotoni rrët varë të hapur, qëri të vdikur, qëri për me. Zëri gullë të barë. Në lirën të bashkë, me shokat e lame, që lusët tonë e pak adendur. Të lirën bashkë me në shokat e lame, dukeshin si mare ku i lirë në bërë, shim e dio në sytë të nërave, në sytë nusë dhe tona, shim e dio. Guri i tretë, në mos të pashë të kyra, ane, në mos të adishtë e në në të atot kyrë, të këto kështë të një në në shtë të kritra, të të nëndit me dhune të barna, më vratë të matë të sabatarës. Mirë dhe keshë për lullet të barda, që
që përgjatë nga varë të mija. Mirë dhe kejtë për varën e jo, që unë e shtyjë pare dhe të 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 të. Zoshtë të manë të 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 rëmur, ishë lashë kreqe dhe të ndekë, e rraverë në ka përma. Guri i kërë. Po përësistë të në leqë i kërë, ishë në pishë ku gjithë të leqë. Kus do të ndjenjë kur në vija, ku të njohë putër e tharë. Më trishtonë në arë që diqë. Më trishtonë, a e kënë që i kërës. Guri i tërë. E ka nëmë të uberë vjeshë, e ka nëmë pëllë në lukët të stane. Gjithë rudinat edhe si ka shkelur, do vetë mohe dhe të baba mua. Tërditën do vetë dërojë në të lojtë. Do ndryshket pëllim të stane, barëri do të thajë rudinatë, e prej malë do marë të lakë. Zërim, zogi truar, do të endë të bjeshkë në bjeshkë. Kur të une të pitë të gura, u i bolë të shime të tokë. Kur të pushonë në detë aullë, në detë arpadë të tyhet nga dhimja. Kur të kërkoj një vënd për të të njetur, zgavra e shpela dhe të myllën. Zogi të ruar e zori tim, do të bez rrugës rëvërinit, do pushonë vështë të një vend, të këta gushë që mi në gjatë. E kam danë gruën shtatësanë, djali që nësër do të di, enën tim, kapitan Gjitur, pushke time do të japë, smu të vrasin enën tim, asë tërë plumbat e shtatë kraneve, djali do të vijtu, do të shumë të gusë të dalë, do të pysë për të gusë, do të ati, kush në ka vërra. E në më shërë gjakësë në shqeptohëri në hëmë të ukur, nuk do të mbetëmi gjakëmurë. Guri në, më mbeti në nga kërcu në latër, kur ta manë mali për mua druhe se shkinim zikë në gjithë, druhe se në në vitë në hënës dhe hënë në bytë të loti në satë. Do të qojë për nëndën të kara, që i të kushtë do të mbrejë në zjedë, në naime, pa djallë në vatër. Zështë të mali dhe habitën, si lërën përmen të paladotarë, do të avesh nana në cunë të zi, me pëtish të ri, me pëlish të bakë. Arme të mija do të varë në cunë, të mos duke të kullaj shtrejtë, të mos hullet që që ndikonë. Do të ashtohin u shtarë të kralit, cunë më në arme u borë të kullët, do kujtojnë se që në kam gjallur. Guri i rrje. A e dhe gjatë në një vjetë kaj, që më përshonë dita të na, mos më thua se dhe dhe gjallë, gjo këtim që një rrje, dhe që përmonë të pravi dherës. Zdo të drejmëme të fushëve, zdo të vrapojmëme të dasmëve. Unë shaloha të burë barë, gjo kujtë të grash dherës, na të ditë të të vëllë. Guri një mbëdjeta. Të në rrisi ma, ku të delë një gua, e të dashtër një mu, do të prasë. Do të lihushë e sëtë, me në një vëndeshje, do të shumitë në faqët të gjatë. Te dhe të ahur, do të përkullën, për që prepër sëtët, lotët, do të lihushë e sëtë, në të njërë, gjithë të rovë të shpëshkëri, fjallë të qërgëri, në përpusë të një, lotë i cë, do t'i konë, do t'i kërë, hajë në avë, do t'a përre, gurë në gjohë, gjithë të kuqja, do t'e pjeri nga vetë, do t'u mëllonë të dashën në time, që të mos më gëri një erë të ftohta, të nësë në marë, lotët, për i prinës. Guri i dy vëdet, e pa ka prerë një panë në kryrë. Me trukë në staj dhe të gëdhën një arpi i laruta në kryrënje, me shqiponja në gjarë në vëdesh.
ato lamuta nuk do vijen ku, mbetën rënda në trunë të kanës. E le manë që për plazidër, që o shërkij në gryke e hongë në doje kojë si ato lamuta. Kur të vrejnë anë, lërë një hapë të këtare të kullave, a i lësë që të misna që në dramë, a i lësë që janë kjallë të tonë në fundit. Guri tre duke, Mori nga, mos të qaj për një, qaj e pushte që së mundohë së prajnë, ta që nga pasë të pushte me vete plumbat e mi do të kishë shpuar garda të avta të pësër kosares, do të nërgohë me kajë tërëni, sa të bataja me gradat e djegura, dhe në sajnë të kërlive, do të ndihën ku ka në nësejë. Guri i ka të mbëdjena, së më e rikjetë breqës blarë, në raqafë në vetën ti, to ka ime në morë në gjithë, varët e shtatët i nga më vesë, gjakën e tyre e kjo në ljube, më rëndohë për dhe një punë, i pata dhënë besë të shokë të blarë, që jam e nga gjakën dhe në shtatë e kjarën, më ka zëndhe më besë të dhënë, në pomohë në të qërë të punë, mos e haroni besë të time, Guri i pësë të vetë. Kuru në edhe dhe flakët dhe të ushtëve, plumat e tyre ma shpuën e komishën, u tërbulluar gura për vjeshtës, nusësime nga do të vishtë. Njëse plumë ma qarë vrarorit, e kërkuan ku do të rëndime, ta që kisi në sqepa orësh. Si mund të vritë me njëse të plumë ma zera i në sakha vjeshtë, që kishtë e rënda pushka e mange, ishtë naja të bjerë të elementë të thjelë, është do bubjesh për zena ime, gura në të tërën dhe mange të mi. Guri i gjeshtë të bëllit. Më përtitë në shtarëve të rajit, hajtë të prajë në shpitë të nëve, dhe shë një gjerë që të në shokë, të plasë të zemra prej të kështimi për të shimi të pejkur, i shikohë në sydë, dhe të thashtë shtarë të krajë. Do të rinjë e këta gjimë të rinjë, do të rinjë i desë në ka. Zërë i burë e të bagë. Më bajë në në, mora rukëtarë. Ne nuk jemi 16 burë, por ne jemi 16 burë. Flakët e pushtëve i pavë në sy, me të rrërë i pritën plumëa. Ndanë pa, o rukëtarë i shtë kohë. Në qofë nga përgjë këta rohën në dohë, në qofë në ose hirë i përgjë në dohë, në qofë vitalë, lërë në dohë kalëni, në qofë kështarë, sirë në të falatë. Në të rejë, në vëmë një pjallë në lefërë nga Kosovë, ashtë shumë për histori i tërkojënë, është shumë pa kontribut të rëtoja për kohën që shkanë, sa dhe zëtëria dhe vrysë dhe mëshët nuk mund të shkutër një pacë. Por dhjene në tjetër se vetëm në Europë shërë një publik të përpullushën me një durim të disiplin si që është publiki i të rëtojës. Unë bëndirin të jatë tjallën dhe përpullës të rëtojës, bijës të rëtojës, Zonis Mimoza Hajdanova. Të nderuar familjarë të dëshmorëve të rëndën në të një zonin. Të nderuar ish arsimtar, po ish nëzënës dhe nëzënës të shkollës të ashmo 7 vjeqarë të një zonin. Personalisht isha shumë nderuar që dhe ishte shumë privilegj për marë pjesë, jo vetëm sot këtu në këtë kuvend në këto komitetin, në këto kontesa, në këto qitë vjetorë, për edhe atje në gjëgjusen në 7 vjetorë në shkollës. Ndijem emocionuar dhe që njifem dhe përkujtojmë së bashku dëshmorët e kësa në gjarën. Si sot 100 vjetë më parë, si që teksuan edhe autorët e kontesave, kjo luft nëzori në pa vlerat të nënda patriotike të Marsisë Gjakovës dhe në të rast të gjëgjusenit. Qëndresa e gjëgjusenit në kushtet të vështira, parë matime, pra dhe një disproporcion të mamë në mushtrinë e malit të zi, dëshmoj
patriotizmin, trimërin dhe vlerat atyre burrave, atyre djemve për ruajtjen e lirisë dhe dobimin nga trojet tona të pushtuar dhe zlama. Qysh nga familia ime, më kanë mbetur në memoria të vargje i citoj dhe zotë dusha, karadaku me petica dhe bjusejnë i mesakica. Nderë për jetë të rëmbe dhe të lutë. Po ashtu sot, përkujtuam 70 vjetorin e hapjes së shkollës parë, ekspozita simbolike që përcollën aktiviteti atje na treguan edhe njëherë kontributin ndër breza të disa heronjve të tjerë tashmë, heronjve të dijes, ata që punuan me përkushtim për edukimin e brezave të tërë me intelektual nga kjo zonë, që tashmë nuk është vetëm zonë patriotike, por edhe shumë arsimdashtë. Të dyja këto ngjarje janë shumë të rëndësishme në lojën e vetë, pasi nevojitet dhe janë të rëndësishme për vetë memorien historike, e mbajnë gjallë atë dhe të rashdojnë me breza. Ka një thënje që një komë që s'ka memorien vdes. Në një falenderim dhe mirënjohje për organizatorët, të cilët kanë arritur me kaq dashuri dhe respekt për historinë e tyre, të paraardhësve të tyre dhe të personazheve, të na mbjellin së bashku, jo vetëm gegysenas dhe gegysenase, pra, por edhe të tjerë nga Krasniqa, Gazhian, Kutyças, edhe nga Nikalimulli. Faleminderit edhe një herë nder për jetë të gjithë atyre që kontribuojnë për qirin, për bien e fitore. Faleminderit. Në respekt të gjithë të smakëve, në respekt të gjithë djende, vajzë dhe burë dhe grazë të divizimi, me vjenë se dhja, kam tari Marcis Gjakovës e i troje e shqiptane, grupi dhe rëmënja i qenës të drogëve të rëkoj, dhe të lojmë i tamë për të përshëndet gjithë ju, po për të përshëndet gjitha ta gëllisejas të shumë që të dhirë ishte në dashëm të kontribuojnë për këtë aktivitet. Pra, këmëtari, mërden që lija, kamën e zërbëris. Cause it's a blessing.
dhe të prezentojmë dhe një balën të rëpëllonën me koreografi të limit e të një, në visi që anë asë të ndërorë në të rëpërë. Dhe pas kësa i balën, programi vazhdojnë i një të këdavarë. Arsia është kjo. Unë ka disa kohë me një ekip gjerman, kom parashikue një paracitje në pëllatën e këtërurës në muzej dhe jam duke prit për jasha një mërësorë të kemë zakonën respektojë për një një njërë dhe kanë përbani një komentarë po në të shtalë, po në muzej. Dhe për t'ja përju mundësin që t'ja prezentojnë tërkojnë në tisë rrë dhe dhe vazhdojnë programin në tek dhe pali rrë. Dhe t'je t'ja dalën dhe për t'a në bjullë dhe për përshën dhe për bjullin e t'ja komitetit dhe t'ftojnë njëri i pas balës që vërtet e dhe të enten për një e kishën me grupin organizativ që të ditë me vetinë. Me këzim prejnë, kër kemë shëku telefonata, ishin 99 telefonata të ishin e Sëmoni për Gjeranë. Pra, mas balës, ishin e Sëmoni, kemi një kërkoni për shmejtë, ta që i kanë në ruë ju, të visheshë. Dhe për të mbyrë. Të falenderoj dhe përmësoj drejtuesit lokalën, pushtetit lokalën, Zotin Dusha, deputetin Ajdar Mataj, Zotin Ejep Shpati, përfaqësuesin e organizatës dëshmorëve, gjithë pjesëmarrësit miqtë tashamirë të Gjegjysenit, që na ndërruan dhe respektuan, që në Gjegjysenit edhe më përpara dhe në punë e përpjekje të gjithë Gjegjysenit e u arritë që të bëjmë diçka të hedhë një hapë në drejtimit të fiksimit kujtesës e të respektit për të rënët edhe për brezat, për mësuesit, nxënësit dhe brezat që mbodhen fare me dijes e të kulturës në atë tempull të madh atje në Berg Gjegjysenit. Kjo veprimtari nuk mund të realizohesh pa një kontribut veçantë që mundësoj realizimin e objektivave që kishim përcaktuar. Një për kontributin financiar që dhanë djemë të Gjegjysenit, miqë të Gjegjysenit, dhe në mundësuar që të presim e të presjelim si që ka zakon Gjegjysenit me krenari, me respekt të gjithë ata që kanë ardhë në estimet tona. Gjej rastin për bërë një apel gjithë intelektualve dhe bashkë vendëzët mi Gjegjysenas që të thellojnë këtë nisëm duke këtyratën e traditë, duke organizuar më të rritë dhe aktivitete më të shpeshta në të gjitha fushat e sidomos ato të studimeve historike e shoqërore në shërbim të Gjegjysenit në vendidhjes tonë të dashur dhe të përharruar. Ju faleminderit gjithëve, siç e tha moderatori, kështu siç jemi, mbi bazën e disa se kuptohen se jemi një mjerë një veshë, mbi bazën e një
projekti që është bërë me kemi shpënda aftesa tjera tjera, por kështu si që jemi të relaxit, vazhdojmë përvintarim me qenë se të vinë duke dhe atje përvintarija dhe tjetë. Kemi edhe përvintarija, kemi edhe aktivitet tjetë. Studios Osmani, televizionit në tjera tjetë, përmëndirit, për të vazhdojmë tjetë në një. Të nderuar e të respektuar. Edisin e mërzik pak, po dërimin Marqis Gjakovës ka qenë gjaja më agresore. Unë mos tisha tri herë një përgjësini, nuk isha këtë me ju. Nuk përja lam asë ku i përgjësin, një sërin du të bëjnë. Akademia përkujtimore për dëshmorë të gjëgjësinit dhe 7 djetori shkollës gjëgjësinit a ka në parashikume në palatën e kulturës. Pjesa tjetër në vazhdim, pranajen majtë dhe medjet prezent, ka qenë të planifikume këtu. Ne jenë marësorë, mërën dhe shmijën, edhe në dasëm si e bon një vit për para, ka në i mundësi vogël, jeme të në gjithë pjesmoni, të në kanë arë për në rrugë gjithësinin, e të në do të ndërojnë, e a gjakë si kanë derë, si kanë krenën, më shkrenaria të rëpës e shqiptarisë, ata që kanë dhe një jetën për lirinë. Ne dhe të fillojmë fillemisht me ndarje dhe me njoje dhe titujve që ka parashikuar. Përfaqësuesit e arsimit, përfaqësuesit e veteranëve, përfaqësuesit e komunës punjënit, sepse ata që janë shpallë që veteranë e rrë dhe kanë me njoje, janë miratuar në komunën kur ka qenë funksion punjën. Fillemisht, unë poja dërëzoj mikrofonin, si në prensi të lezoj miljohin e parë. Miljohje, shkollës në ndjeqare Legutaj, me këtë vërtet acer, problemat të shumëra në fushën asimit dhe të dijes, vjen drejtori shkollës dhe drejtara për të lejtë. Ftoj në redim ljushën dhe dërëzoj miljohin. Nderuar pjesëmarrës, në këtë festë tonën dhe gjithë degjysenit e Marqis Gjakovës, falënderoj kolektivin e shkollës degjysenit dhe komunën e Brunjanit për vlerësimin e mundit tim për 20 vitesh në degjysen. Ju faleminderit, ju paqëndër në jetë qatë, zimin familje tuja. Ja se në këtë stafë në pedagogikë, sigurën gjithë një smarësit, se stafë në pedagogikë në shollës që në nëma në kurdej, dhe tjetë me jë obliguar për të arritë rezultatën në të artën në procesin në simorë. Përëm dhe e që. Zyra se vërë tërpoj, ja kërëndëm me njohje. Zotit Zenon Rad Margjeka pas vdekjes, në 7 djetorin e shkollës në vjeqare, Shrejt Numale Kurtaj, për vlerat të shmora në fushën arsimit dhe të dijes. Këto e familjarët e ditë për të leqë. Një njoj e në respekt për nderimin që i të bëhet të rajt tim. Në diskusi i parë, në shkollën e Gjegjësirit në vitin 1925. Fale dërëjt që të pjesëmarrësit dhe organizatorit. Me njëtën motivacion jenë për përnjohje mësusës zonës e dhe Osmani. Me njëtën motivacion mësusit Gjell Hajdari. Falemderit organizatorve dhe ju të gjithë fjeqmasin. Falemderit që. Me djetë motivacion pas tekës, Zotit Azer Morgezi. Ftoj Ibrahim Padrin t'i adërëzoj me ljohë. Yeah.
Nderuar pjesëmarrës, Komiteti i Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacionale Shqiptare të Re të Ndërkohë, në nderim të heroizmit masiv të Gegesenit në luftën e papabarë heroike kundër pushtuesit të egër shekullor serbo-manases, i vlerëson me mirënjohje pasardhësit e të 16 dëshmorëve. Në të njëjtin motivacion, Arif Syn Ismail Geci, Ram Hysen Reçaj, Sandro Ruçi. Tamani me ndërë që të morë. Baram Qerim Ismail Geci. Tamani me ndërë. Falendërë shumë për vlerësimin tonë. Tamani me ndërë. Ismail Jisuf Musaj. Mirënjohje jemë dhe kurëve të Gjusenit që kararën shkallë gris dhe dhe jemi mirënjohës gjithë tjetër dhe dhe amaj jamë në tyre ashtu si që mëritojnë ata që mëritojnë gjithë Gjusenit mërës pas mërësit. Kamë në mërështë. Jisuf Zogos Monaj. Andërnoj Komitetin e vetën të luftës antifashiste në stërë qëndratë të pojë për rëstimi që i mojnë figurat të jesëve tonë. Jemi kënarë që jemi pasarëshën të tyre dhe jemi kënarë që jemi kënë këtë gjithë nasë. Falem dhe rejtë. Mërë të fazli që në hajdoraj. Mërë të Hysen Golbaj. Kërëshin dhe komunës, kërëtari i Zveçlota, sekretari i Dimirinqë.
Do i hyq një smonin, ja dërzoj. Muzet jam qenë të rëndësishme
edukative. Ato ju në përmohë sasoj individuale edhe shëqërore. Vlera të në dimensione universale. Ato nuk njohin kufit asë gjumë. Promovimi këtyre vlerave në një muzon, dhe puna shumë e madhe që është bërë për këtë muzon, është një vepër aq vizionare sa ato të më përpashme. Dhe për këtë, falenderoj Zotin Zim Prensin dhe bashkëpunëtorët e tij, por jemi dhe mirë njohës për ta. Ne sot festojmë 70 vjetorin e krijimit kësaj shkolle. Këti institucionit rëndësishëm të edukimit dhe dijes. Sot, si kje soshnja, fjallet motiv, mesaj, bilans, e dhe fillim, jam këthyn e simbole të cilat ndërtuar me njëra tjetërën, për të zënë vendin e vladën njëra tjetërës. Në mirë njënje i kushtohet me Unioni Artistik i Kombit Shqiptar dhe Këshilli Kombëtar i Diasporës, zotëri Selim Demushi, për kontributin e dhënë dhe ngritjen e vlerave për dëshmorët e lirisë Kosovës dhe për vlerat që kishte tërbojën të luftë. Unë e ftoj zotin Ali Geci të adresojnë me njohjen, qizërënja. Ali Geci, drejtori kulturës Komuna Deçan. Unë, si që njohin, po dhurë se tjenë të unë, jam vlajë që se limit, valoj malë, ne e mërë se limit, parëndëroj me këtë rast, për kemi njohi që mërë se limit, si një kontribus i veçan të redi tërpojës, me luftën për shërimi të kësorës. Parëndëroj. Me të njëtin motivacion, Riza Demushi, për kontributin e dhamë dhe ngritin e vlerave për dëshmorët e lirisë Kosovës dhe për dëshmorët Tiranë nga Tropoja. Unioni Artistik i Kombit Shqiptar, President Ozgan Haklaj dhe Vice President Candahiri. Ftoj Generalin Hadit Gjeqi të adresojnë të rinjohin. Thank you.
jem shumë krenare që ndodhem me sjush, a që më dhe për titulli që ju i dhatë babeti, a i gjithmonë është dhije krenare për Gjegjësinin dhe i ka përnuar me shumë dhe vëshmëri. Por falenderimi më të madh, u jap organizatorët të këtij evenimenti që ishte vërtet shumë i mirë. Faleminderit edhe mirë. Zotit i svesët qërima i pas dejës. Zene met i meraj pas dejës. Hadis zeqaj. Dhe rap zeqaj.